Të nderuar televizionistë, ju përshëndesim, ju urojmë mirëseardhje në minutat e këtij emisioni në Radio Televizionin Adrianet. Do të flasim për të drejtat e fëmijëve dhe pikërisht për një projekt i cili titullohet Hapja e burimeve financiare për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri, një projekt i cili financohet nga Komisioni Evropian, sigurisht partner ka Save the Children, pra organizatën e cila vepron edhe në Shqipëri, është një projekt i cili do të aplikohet në disa bashki të gjithë vendit ton. Vetëm pak ditë më parë në qytetin e Durrësit, pikërisht në institucionin lokal qeverisë, pra në bashki është zhvilluar një takim i organizuar nga Save the Children me disa fëmijë të grupimit zëri 16+, nxënës të shkollave të qytetit të Durrësit, të cilët kanë parashtruar edhe kërkesat e tyre në lidhje me buxhetimin që parashikohet për vitin 2016 nga ana e bashkisë. Se për çfarë bëhet fjalë, unë ju ftoj të ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio të flasim me fëmijët që kemi të ftuar këtu. Pra në ambienteve të bashkisë të qytetit të Durrësit, organizata jo fitimprurëse Save the Children, agjencia shtetërore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve dhe Instituti i Studimeve Bashkohore, kanë organizuar një takim konsultativ me OJF dhe grupin e punës mbi projekt buxhetin e bashkisë Durrës për vitin 2016. Projekti synon përfshirjen e fëmijëve në të gjitha fazat e buxhetimit në nivel qendror si dhe lokal, si dhe i aftëson ata të monitorojnë shpenzimet publike që shkojnë për ta. Titulli i këtij projekti është rritja e investimeve publike për realizimin e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri. Ne sot jemi në bashkinë Durrës në një takim konsultativ për projekt buxhetin e vitit 2016. Ne menduam të ndërhyjmë në kohë bashkë me fëmijët dhe organizatat e shoqërisë civile të qarkut të Durrësit për të dhënë për propozuar disa projekte për të cilat ne presim edhe financimin nga buxheti i vitit 2016 i bashkisë Durrës. Janë rreth 4 projekte që do prezantohen nga fëmijët sot pas identifikimit në terren dhe takimeve të shumta që ata kanë realizuar me bashkëmoshatarët e tyre. Nga shumëllojshmëria e problematikave janë zgjedhur 4 problematika më që prekin më shumë fëmijët e këtij rajoni dhe sot ata kanë hartuar disa ide projekt dhe do i prezantojnë para përfaqësuesve të bashkisë, në mbështetje edhe të organizatave shoqërisë civile për të kërkuar që të paktën 2 nga këto projekte të përfshihen në financim në buxhetin e vitit 2016. Ky është një cikël i buxhetimit me pjesëmarrje që ne po realizojmë ashtu siç duhet të realizuar, duke filluar nga takimet në terren, në hartimin e projekteve, prezantimin pranë bashkisë dhe me shpresën që 2 nga këto projekte do financohen nga bashkia në vitin 2016. Në nivel lokal, ky takim konsultativ do të vazhdoj të zhvillohet në Kuqov, Elbasan, ku funksionon prej shumë vitesh zëri 16+. Gjatë këtij takimi kanë qenë të pranishëm përfaqësues të Save the Children, përfaqësuesi i bashkisë së Durrësit, si dhe përfaqësuesi i këshillit bashkiak. U diskutua në grup për programin e kujdesit social dhe arsimit parauniversitar për vitin 2016, gjithashtu u bë edhe identifikimi mangësive në buxhet, pati po ashtu edhe propozime konkrete për ndryshimet në projekt buxhet. Ky pra ishte edhe materiali i cili bënte fjalë për takimin i fokusuar tek të drejtat e fëmijëve në investimet e ardhshme publike. Kemi të ftuar disa nxënës fëmijë të cilët do të flasin për të drejtat e tyre. Janë në grupimi zëri 16+, kënaqësit ju kemi në studio, mirë se keni ardhur. Atëherë, çfarë është përfshirja juaj në këtë buxhetim, pra për vitin 2016 dhe si jeni trajnuar ju që të keni parasysh se si do të interesoheni me propozim kërkesat tuaja për investimet publike në bashkinë e Durrësit? Përshëndetje, unë jam Ivana dhe jam antare e zyrit 16+ Durrës. Ne kemi ditur që ekzistonte një buxhet për fëmijët, por asnjëherë nuk kemi qenë pjesëmarrës në projektin e buxhetimit. Kjo është dhe arsyeja që ne kemi kryer këtë trajnim në mënyrë që të rrisim njohuri tona për strukturën buxhetore, të kryejmë një analizë buxhetore, por dhe gjithashtu të rrisim aftësitë tona në mënyrë që të jemi të pjesëmarrës në një projekt të buxhetimit me pjesëmarrje. Po. Po. Përshëndetje, unë quhem Ajla Maksuti dhe jam antare zyrë 16+. Doja të thoja që buxhetimi me pjesëmarrje kalon nëpër disa faza. Faza e parë është informimi, ne njihemi me situatën, monitorojmë situatën e vjetshme dhe më pas vazhdojmë me konsultimin, kështu nxjerrim në pa prioritetet tona dhe më pas me marrjen e vendimeve për këto probleme që ne kemi nxjerrë. Si i keni vlerësuar nevojat tuaja për t'i shpallur më pas në prioritete që do t'ja ofroni edhe bashkisë si shërbime në të ardhmen?
Përshëndetje. Unë jam Kristela Pashollari, jam antare zyrë 16 plus Durrës. Atëherë fillimisht ne fëmijët jemi vetë viktima në thonjza të këtyre problemeve që hasim. Para se ne të përcaktojmë nevojat tona, fillimisht nxjerrim çështjet kryesore të cilat na shqetësojnë. Nxjerrim problemet kryesore në të cilat ne hasim ditë për ditë. Dhe më pas, mbasi nxjerrim çështjet kryesore, bëjmë një analizë specifike në të cilën bëjmë përshkrimin e situatës. Konkretisht ne kemi nxjerr shkollat, në të cilën kemi bërë përshkrimin e shkollave, situatës në shkolla dhe specifikisht të zonave të shkollave siç janë për shembull tualetet, bankat apo mungesa mjeteve didaskalike. Ne kryesisht kemi bërë hartimin e një peme, në të cilën kemi nxjerr problemin, tek rënjët paraqiten shkaqet dhe si fryte të kësaj peme janë dhe pasojat. Dhe pas një hartimi të holësishëm, pas një paraqitje mjaft të detajuar, ne problemin ton e nxjerrim si qëllim. Më pas shkaqet i kthejmë në aktivitete dhe paksojat në objektiva. Pra bëjmë një punë të detajuar se si duhet përmirësojmë çdo gjë që ne na prek. Po, e ndërkohë, si mendoni ju, nevojat më imediate që kanë shkollat, me që thatë ju shkollat, kryesisht klasat, baza, materiale, tualetet e po ashtu, po, problemi më specifik, po, më specifikisht, si problem parësor, kemi nxjerr tualetet, sepse është, e gjithë shkolla në tërësi është një problem, por zona e tualeteve ka të bëjë me higjienën. Higjiena ka drejt për drejt nxënësit dhe është sjell si pasojë mjaft sëmundje dhe është një shkaktar mjaft i keq për fëmijët. Gjithashtu është mungesa mjeteve didaskalike, në shkolla nuk ka dhe gjithashtu ka mungesa të laboratoreve dhe të mjeteve në të cilat procedohet mësimi. Janë shumë shkolla që kanë pasur këtë problematik në lidhje me mungesë të infrastrukturës në godinat? Atëherë përshëndetje, unë jam Bora Selnica, si bashkëmoshatarët e mi, jam antare e zyrit 16 plus Durrës. Atëherë, përsa i përket mungesave në shkollat e Durrësit, do të shtoja dhe mungesën e rampeve, që do të thotë që fëmijët që janë me aftësit kufizuara, nuk kanë mundësi të ndjekin shkollat regullisht, për arsye se në shkolla mungojnë rampet. Dhe kjo është një nevojë minimale, besojmë ne, që çdo shkollë duhet ta ketë. Po. E ndërkomendoni se përfshirja e fëmijëve në këtë lloj buxhetimi të institucionit qeverisës lokal është rëndësishme dhe sa bashkia mund ta marr parasysh përfshirjen tuaj? Po. Atëherë, kësaj kërkese ne mund të përgjigjemi mjaft thjesht me një pyetje nga ana jonë, do të thonë kush më tepër se ne din më mirë nevojat tona? Sepse ne jemi ato që jetojmë, ne jemi ato që marrim pjesë në këtë shkolla dhe shkollat janë bërë pak a shumë si shtëpia jonë. Që ne i dimë të gjithë problemet e shkollës dhe në qoftë se kërkohet nga bashkia të bëhet një investim në lidhje me shkolla, atëherë duhet na pyesin neve, sepse ne jemi ato që jetojmë aty, ne jemi ato që studiojmë aty. Ne jemi drejt për drejt, i dimë ne mjaft mirë. Nëse bashkia kërkon të bëjë një investim për shembull për krijimin e një fushë futbolli, bien fjala, atëherë ne dimë shumë mirë që në shkollën tonë për shembull kemi një problem të rëndësishëm, siç janë tualetet. Pa. Dhe ne mund të marrim pjesë, mund të japim kërkesën që në fillim të ndërton tualetet, më pas të ndërtohet një fushë futbolli, sepse ajo është më rëndësishme. Po. Atëherë doja të shtoja se të investosh për fëmijët në arsim, në pra në formimin e tyre është një investim për të ardhmen e një vendi dhe normalisht ne duhet jemi, ne mendojmë se duhet jemi prioritet për çdo kënd dhe është diçka tepër e rëndësishme, cilën gjithçka duhet vazhdoj të jetë në zhvillim. Tham investimet publike dhe kam parasysh këtu që nuk duhet jenë vetëm institucionet arsimore që të përfshihen në shërbimet që ju keni nevojë, pavarësisht gjysmën e ditës pothuajse e kaloni aty. Ka nevoja të tjera mosha juaj për të patur dhe investime në fusha të tjera, si mendoni? Po, patjetër që ka. Një nga të cilat është edhe qendra trajnore, ne e kemi nxjerrë si problem. Gjithashtu kemi edhe një nga projektet tona ishte formimi i zonave të arsimit parashkollor në kryesisht në zonën e Porto Romanos, e cila paraqiten një problem mjaft të madh për banorët e kësaj zone. Zonën e plazheve publike gjithashtu e kemi nxjerrë si problem. Dhe një problem tjetër nuk e di nëse Bora ka diçka për të na shtuar. Atëherë, në fakt, si që thamë sipër, problemet tona u shfaqën në bashkinë e Durrësit. Ne e zhvilluam një takim konsultativ, ku ishim prezent antar të zyrit 16 plus, pra ne fëmijët dhe të rinjt, dhe gjithashtu ishin punojësit e bashkisë Durrësit. Në këtë takim konsultativ, ne paraqitëm
projektet tona. Pra ne ndërtuam disa projekte ide dhe i parashitëm në bashki. Ku ishte qendra rinore dhe ne mendojmë që është domosdoshme qyteti që qyteti ynë të ketë një qendër rinore për arsye se aty do të zhvillohen aktivitete kulturore, artistike, sportive, pra të çdo fushë dhe fëmijët dhe të rinjtë dursit kanë nevojë që të jenë më aktiv dhe të jenë pjesë të aktiviteteve dhe veprimtarive. Njëkohësisht u prezantua projekti i ndërtimit të një kopshti në zonën e Porto Romanos, u prezantua një projekt për plazhet publike, si duhet të jenë plazhet në qytetin e Durrësit, duke qenë se ne jemi edhe një qytet bregdetar dhe kemi nevojë që të ketë sa më shumë plazhe publike. U prezantua projekti i kampit veror dhe njëkohësisht u prezantua dhe projekti i ndërtimi dhe rehabilitimi i shkollave, si që përmend më sipër, i kushteve higjienike. Ndërkohë, si shkoi takimi, morët prej andej dëshirën e mirë që të gjitha kërkesat tuaja të jenë të përfshira në investime të ardhshme publike që do të bëhen? Atëherë, takimi që frytëdhënës pati rezultate shumë pozitive. Ne kemi kohë që përpiqemi të jemi pjesë e miratimit të buxhetit të Bashkisë së Durrësit dhe kjo u arrit. Falpunës son për një kohë shumë të gjatë. Në takimin konsultativ, ne projektet dhe ide tona u dëgjuan, ne i analizuam në takime sipër dhe njëkohësisht na premtuan që do të jemi sërish në takimin e radhës për miratimin e buxhetit të vitit 2016 dhe si investime për fëmijë do të rriten goxha në qytetin tonë. Po. Një nga momentet e zhvillimit të asaj mbledhje ishte edhe menaxhimi nga ana juaj me transparencë i fondeve. Pra, do i tishit edhe si supervizor, le të themi, të atyre fondeve që do të kalojnë për këto investime. Si mendoni, do të bëhet e drejtë shpërndarja e këtyre investimeve? Atëherë, ne jemi optimist, besojmë se po. Duke qenë se gjatë hartimit të projekteve tona, ne kemi analizuar sadopak me anë të specialistëve dhe buxhetin që ka patur Bashkia e Durrësit. Pra, si është shfrytzuar ky buxhet dhe si mendojmë ne që duhet shfrytzuar. Pa diskutim që Bashkia e Durrësit buxhetin do ta shfrytëzojë për arsye të ndryshme, por ajo që ne kërkojmë është që të rriten pak më shumë investimet për fëmijët, duke qenë se është e dukshme dhe ka nevojë goxha qyteti ynë që këto investime të rriten. Pra të ndëruar të leshikues, kemi një grupim i cilin ngren zërin e ti dhe jo pa qëllim, quhet zëri 16+, dhe që vjen me të drejtat e ti aq më tepër në një institucion i cili duhet të investoj për të ardhmen e tyre, pse jo edhe në sektor që kanë të bëjnë me të ardhmen e tyre. Atëherë, ndalemi pak bora tek ato projekte që ti përmbledh të si i the në lidhje me çfarë keni kërkuar bashkisë të ndërhy, pak më specifikisht. Atëherë, ne unë damë në grupe, nëse mund të quaj kështu, dhe i prezentuam se cili projektet që ne kishim hartuar. Atëherë, unë prezentova projektin për qendrën rinore, ne u detajuam përse duaj kjo qendër rinore dhe si e kemi ideuar dhe si e mendojmë ne që duhet të jetë kjo qendër rinore. Më pas hartimin më të detajuar, më me imtësi, mendojmë që mund të kryhet më vonë nga bashkia dhe nga ekspert. Ndërkohë, Kristela kishte projektin për ndërtimin e kopshtit në zonën e Porto Romanos. Mund të tregoj Kristela? Po, nga vetëmi projektit kishim krijimin e një vendi që të kryhet arsimi parashkollor në zonën e Porto Romanos, konkretisht në shkollën Methasa, dhe qëllimi im, por jo i vetëm, po i gjithë grupit ton, ishte krijimi pikërisht i ambienteve në të cilat do të kryej procesi i arsimit parashkollor. Janë rreth 35 fëmijë, të cilët nuk e kryejnë këtë lloj arsimi, i cili tashmë është dhe një arsim i detyruar. Dhe kjo për shkak të mungesës së mësuesve, të cilët kanë një kapacitet mbi normën e caktuar. Dhe ne i paraqitëm bashkisë një disa mundësi, ndër të cilat ishte dhe përveç se krijimi i ambienteve, gjithashtu disa mësues, të cilët ishin të zonës, mund gjithashtu të merrnin përsipër një pjesë të këtyre të fëmijëve. Ne shpresojmë nga bashkia të marrim një përgjigje pozitive. Po. Tjetër projekt, kush ishte ai? Projekti që unë prezentova kishte të bënte me plazhet, hapësirat për plazhe publike, duke qenë se këto hapësira janë përgjysmuar dhe tashmë po shkohet më shumë drejt plazheve private, është një drejtë e qytetarëve, e drejtë e jona dhe e fëmijëve, që të kemi akses në plazhe publike. Sa më shumë hapësirë në mënyrë që të ushtroni edhe ju pushimin tuaj pa paguar, pa tjetër, pikërisht pas indikon
drejt për drejt në xhepin e familjarëve tan, pagesa e shezlloneve me para apo e çadrës, dhe kështu që është një e drejtë e ne e fëmijëve, të kemi dhe komponentët e një plazhi publik, që do të thotë jetë plazhi tjetë i pajisur me dushe, me roje bregdetare. Me banjo publike, pse po, jo? Me banjo publike. Me gjithë infrastrukturën e nevojshme që përfshin në fakt edhe atë aspekt të drejtave të njeriut, pse jo, dhe të fëmijëve. Patjetër. Dhe për këtë problem ne ngritëm gjithashtu, menduam dy aktivitete kryesore, hapja për m'fal. Skaq, mos skaq. Shpërndarja e broshurave dhe fletpaloseve. Gjithashtu kap aty, sepse nuk e presim dot. Gjithashtu ne menduam edhe dy aktivitete kryesore, shpërndarja e broshurave dhe fletpaloseve për rëndësinë e plazheve publike, në mënyrë që të bëhet një kulturë për qytetarët që këto plazhe publike janë të nevojshme në qytetin ton, dhe gjithashtu dhe vendosja një dite vullnetare, për shembull një herë në 3 muaj. Një ditë vullnetare që fëmijët e shkollave të pastrojnë plazhet. Të angazhohen vullnetarisht dhe të kujdesen për mbajtjen e pastër të ambienteve dhe mjedisit. Shumë bukur. Atëherë, unë jam Klali Gjeraj, antar 16 plurus, dhe pata projektin e ndërtimit të një kampi veror në zonën e spitalës. Deri më tani, ky kamp veror është kryer nga organizatat të ndryshme jo firtim prurse. Por duke parë që fondet janë gjithmonë në reduktim, këto organizate për këtë vit të ardhshëm e kanë shumë të vështirë organizimin e këtij kampi veror. Dhe ne si organizatë kërkojmë bashkëpunimin e bashkisë të qytetit të Durrësit në vazhdimsinë e këtij projekti, pra të këtij kampi veror. Dhe kemi menduar që ky kamp veror të organizohet tek një qendër komunale që ndodhet në zonën e spitalës, duke reduktuar kështu shumë fondin të nevojshëm për vazhdimsinë e këtij kampi. Dhe ne kërkojmë nga bashkia Durrës disa gjëra të cilat për buxhetin e bashkisë nuk janë shumë të mëdha, dhe duke përfshirë krijimin e një baze materiale për funksionimin sa më të denjtë të kampit veror, gjithashtu punësimin e dy mësuesve të asaj zone në këtë kamp, në mënyrë që aktivitetet dhe kurset e kampit të jenë sa më funksionale, dhe dhënien e një vakti dreke për fëmijët që janë pjesë e këtij kampi. Dhe ky kamp po mendojmë që është diçka shumë pozitive për zonën e spitalës, sepse nëse fëmijët gjatë pjesës së verës, pra 2 muaj që funksionon ky kampi, gjatë pjesës së verës fëmijët mund të bëhen pjesë e trafikimeve, mund të bëhen pjesë e lypjes, sepse nuk kanë fenomeneve negative sociale. Fenomene negative, sepse nuk ka çfarë të bëj. Dhe dalin në rrugë dhe në rrugë marrin vetëm aspekte negative të jetës. Po, drejt, po. Gjithashtu, përveç kësaj, ne mund të lehtësojmë fare mirë, domethënë, jetën e familjeve ekonomikisht, pasi gratë, duke pasur të nevojshme qëndrimin në shtëpi për të kujdesur për fëmijët. Nëse fëmijët i dërgojnë në këtë kamp, atëherë gratë ose edhe burrat mund të bëjnë një punë të dy, duke rritur kështu ekonominë e familjes. Shumë bukur. Pra, këto ishin edhe projekte që ju keni prezantuar titullarëve dhe temit të bashkisë për të përfshirë në buxhetimin e vitit 2016. Ndërkohë, keni parasysh se si ndodh një buxhetim, zërat që kërkohen, vlerat që kërkohen, apo këto nuk i keni menduar, nuk i keni parashikuar, thjesht keni bërë projektin nga ana juar në lidhje me të drejtat që ju takojnë. A bora? Atëherë, ne jemi trajnuar në fakt, si që tha më sipër, se si bëhet një buxhetim. Njëkohësisht ndodhi diçka gjatë takimit tonë në bashki dhe na thanë se si mendojmë ne se si do ndërtohen këto projekte dhe detajuar. Atëherë përgjigjja jonë ishte se këto ide projekte mbeten tek çështja ides. Pra, më mirë se ne askush nuk mund të arritë nxjerrë në pa idet, nevojat dhe dëshirat e fëmijëve dhe të rinjve. Ndaj ne mendojmë që projektet tona mund të jenë një ndihmës për bashkin dhe një orientim se si ata mund të investojnë për fëmijët dhe të rinjt në Durrës. Më pas pjesa e menaxhimit të fondeve dhe se si dhe ku është më e përshtatshme për ta që të ngrihet dhe të ndërtohet për shembull një qendërinore ose se si të funksionojnë projektet e tjera, mendojmë që i lihet kjo pjesë, kjo punë bashkisë dhe ekspertëve specialistëve. Shpresojmë dhe urojmë shumë që të gjitha projektet që ju keni propozuar në bashkitë marrin miratim për këtë
mandat që ka nisur tashmë dhe që do jetë 4 vjeçar dhe në 2016-ën dhe në vitet në vim ti shikojmë të realizuara, ne do t'ju kemi sërish në studio për të parë nëse ato ide tuaja, projektet e tuaja kanë shkuar aty ku duhet me investim, pse jo dhe me realizime me projektet i shojmë të dukshme, që ti kemi edhe të qarta. Pasi do duket sikur është vepër e juaja në një farë mënyre, ju investimi më shumë sesa ideja për t'u investuar. Shumë bukur. Do themi diçka tjetër në lidhje me të drejtat e fëmijëve, të cilët në përkëmbën zakonisht edhe nuk merren parasysh nga triturit? Atëherë doja të shtoja diçka dhe ka të bëjë me faktin e pjesëmarrjes tonë në hartimin e buxhetimit të Bashkisë Durrës. Vetë pjesëmarrja jonë në këtë hartim tregon shumë dhe ka të bëjë me sigurinë që duhet të kenë fëmijët, pra besueshmërinë që kanë fëmijët tek ne. Pasi ne do kemi pjesëmarrjen tonë në vendimarrjen e buxhetit të bashkisë dhe do bëjmë më të pamundurën tonë që një pjesë e madhe këtij buxheti të shkojë drejt për drejt tek fëmijët. Pasi s'duhet të harrojmë që fëmijët janë ato të cilët janë brezi i ardhshëm i qytetit të Durrësit, do të jenë ato e ardhmja e qytetit të Durrësit. Po, të cilët me idetë e tyre dhe me kërkesat e tyre do ta çojnë përpara zhvillimin e qytetit. Kristela, kishe dëshirë? Po. Dua të thë që një investim për fëmijët nuk është një investim i cili është afat shkurtër. Investimi tek fëmijët është një investim i cili sjell frytet e tij pas një kohe të gjatë, sepse fëmijët janë ardhmja. Do shash bërë pak klishe si shprehje, por është e vërtetë. Është e vërtetë, po. Fëmijët janë ardhmja dhe gjenerata e re që do të vijë duhet të jetë sa më e mirë për një të ardhmë më të mirë jo vetëm të Shqipërisë, por të gjithë vendit, sepse çdo gjë është e rëndësishme në jetë, sidomos fëmijët. Po dhe të drejtat e tyre mbi të gjitha. Pa diskutim. Një mesazh të fundit në lidhje me të drejtat që kanë fëmijët dhe grupmoshat e ndryshme për të jetuar në ambiente në kushte sa më të përshtatshme dhe më të mira, kur bëhet fjalë për arsimimin, për edukimin, për një zhvillim më kulturor, akoma më specifik, le të themi në aspekte të ndryshme, po Bora. Atëherë ne mendojmë që zëri i fëmijëve duhet të dëgjohet. Ky është dhe misioni i grupit ton, të dëgjohemi sa më shumë dhe të lobojmë dhe t'i bëjmë sa më të dukshme të drejtat e fëmijëve në mënyrë që ato të respektohen. Po, shumë bukur, një mesazh shumë i vlefshëm. Ndërkohë kam gjithë kohën e emisionit që të shikoj me kufje me një, nuk e di si mund ta quaj atë, një aparat regjistrimi. Çfarë po ndodh me ty? Nuk e ke vëmendjen këtu apo? Jo, të vjen gjë gjithkohës. Përshëndetje. Unë jam Angela Hyraj dhe në fakt jam përfaqësuese e projektit më të ri i cili 06+ po lançon ditët e fundit. Ky është grupi i Under Radios dhe ky grup synon që të nxjisë fëmijët të ngrenë sërin për problematikat dhe që hasin gjatë gjithë kohës në jetën e tyre, në komunitet, në shtëpi, në shkollë dhe e të tjerë. Synimi i këtij grupi është identifikimi dhe publikimi për publikun e gjerë i problemeve që ne hasim në jetë. Dhe me këtë qëllim ne duam të arrim deri në zërin e politikë bërësve dhe të arrim që ata të rregullojnë problemet tona. Ky grup financohet nga Save the Children. Po, shumë bukur. Gjithashtu, do t'ja rekomandoja gjithë bashkëpunëtarëve tonë në dëgjimin e kësaj radio, pasi përmban jo vetëm informacione të cilat ne duam t'ja përcjellim të rriturve, por gjithashtu dhe informacione argëtuese për ne, të cilat përfshin të gjitha sferat, si për shembull barceleta, poezi, pra krime nga ana artistike tonat, por dhe jo vetëm, dhe besoj se do t'jetë një projekt tepër pozitiv për ne dhe për gjithë bashkëpunëtarët tanë. Shumë bukur, ju urojmë suksese. Po, Kristina, çka? Gjithashtu, Under Radio është një risi, jo vetëm për ne, por për të gjithë. Është një web radio mjaft interesante, është një mik për të gjithë ne. Dhe përpos argëtimit, tek Under Radio ne shprehim dhe problemet tona dhe se si ato mund zgjidhen. Gjithashtu, i ftoj të gjithë, njëkohësisht të bëhen pjesë Under Radios, ta dëgjojnë atë dhe le të kalojnë një kohë të këndshme me ne. Sepse është zëri juaj, zëri më i bukur që mund të është e bukur si çdo gjë që bën fëmijët dhe vetë fëmijët. Patjetër. Urime për gëzime dhe suksese për këtë sipërmarrje kaq të bukur, pra jo vetëm në përfshirjen tuaj në ndërmarrjen e investimeve publike në të ardhmen, por edhe në këtë risi siç e that për radion. Është vërtet kënaqësi të dëgjosh nga ana juaj gjithë këto mendime të bukura, të pjekura, të vëra dhe shpresojmë që dhe institucionet qeverisëse lokale do të kenë parasysh zërin e këtyre fëmijëve, idetë e tyre për t'i realizuar dhe për t'i bërë konkrete në të ardhmen. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit juve.
Të nderuar televizionistë, ishte ky një emision i fokusuar tek të drejtat e fëmijëve, tek idetë e tyre, tek përfshirja e tyre në buxhetimin me pjesëmarrje në lidhje me buxhetin e bashkisë për vitin 2016 dhe jo vetëm, edhe për vitet e ardhshme. Shpresojmë që të gjitha idetë që ato kanë, dëshirat që ato kanë të realizohen dhe të merren parasysh edhe nga institucioni i qeverisë. Falenderojmë po ashtu edhe Save the Children që pa hapësirën tonë mediatike për t'ia kushtuar pikërisht zërit të këtyre fëmijëve edhe këto minuta transmetimi. Faleminderit që na ndoqët bashkë minutë pashë.